Kur në vitin 2015, deputetët e Kuvendit të Kosovës votuan ndryshimet kushtetuese që mundësonin themelimin e gjykatës speciale, ata ishin të bindur se po ngrihej një gjykatë vendase dhe jo ndërkombëtare. Njësoj kishte besuar edhe gjykata kushtetuese e Kosovës, e cila kur në prill të vitit 2015 trajtoi amendamentin kushtetues që lejonte themelimin e gjykatës speciale, konstatoi se ai parashikte që dhomat e specializuara do të themelohen në kuadër të gjykatave tashmë të themeluara brenda sistemit të drejtësisë së Republikës së Kosovës. Gjykata konsideron se gjykata e specializuar, siç është parapar me këtë dispozit, do të thotë gjykatë me fushë veprim të specifikuar të jurisdiksionit që mbetet brenda kornizës ekzistuese të sistemit gjyqësor të Republikës së Kosovës dhe që vepron në përputhje me parimet e atij sistemi. Për dallim nga gjykata e specializuar, një gjykatë e jashtëzakonshme do të vendosej jashtë strukturës së sistemit ekzistues gjyqësor dhe do të vepronte pa ju referuar sistemeve ekzistuese. Dhomat e specializuara u themeluan pas miratimit të një ligji të veçantë nga Kuvendi i Kosovës, por i cili nuk i shkoi asnjëherë për trajtim gjykatës kushtetuese. Sot, shqetësimet janë ngritur se gjykata speciale po tenton të dalë jashtë veprimtarisë së jurisdiksionit që ka, dhe, prapa kësaj çështje, dyshohet se ka një kleçk që lidhet me thelbin e aktakuzës, atë të ndërmarrjes kriminale të përbashkët. Kjo nuk i ka ikur avokatit të ishkur parlamentarit Kadri Veseli, britanikut Ben Emerson, i njohur për fitoret e tij dhe përballjen me të cilin është gjëja e fundit që prokurorët dhe gjyqtarët do ta dëshironin. Ai pohon se dhomat e specializuara po zbatojnë një ligj material të ndryshëm nga gjykatat e tjera të Kosovës dhe po diskriminojnë themeluesit e UÇK-s në raport me të akuzuarit e tjerë në rrethana të ngjashme dhe si rjedhoi po sillet si gjykatë e jashtëzakonshme në kundërshtim të nenit 103.7 të Kushtetutës së Kosovës. Ky nen shprehimisht ndalon gjykatat e jashtëzakonshme. Gjykatat të specializuara mund të themelohen me ligj kur kjo të jetë nevojshme, por në asnjë mënyrë nuk mund të themelohen gjykatat e jashtëzakonshme. Në sfidim të jurisdiksionit të gjykatës speciale, Emerson ka deponuar argumentat e tij sipas të cilave dhomat e specializuara, duke anashkaluar legjislacionin kosovar, në kundërshtim me dispozitat e Kushtetutës së Kosovës, po synojnë të aplikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë të drejtën zakonore ndërkombëtare. Kjo, me gjas për ta bërë të mundur përdorimin e doktrinës së ndërmarrjes kriminale të përbashkët. Ai e konsideron të pakontestueshëm faktin se të akuzuarit duhet të gjykohen sipas ligjit, i cili ishte në fuqi në kohën kur pretendohet se janë kryer veprat, e që në këtë rast është kodi penali i Jugosllavis i vitit 1976, i cili në formën e përgjegjësisë nuk parashë ndërmarrjen kriminale të përbashkët. Sipas avokatit britanik, ata janë të mbrojtur nga zbatimi prapa vepruese si dispozitave jo të favorshme të ligjit penal, sipas të drejtave që u garanton Kushtetuta e Kosovës dhe ligjit ndërkombëtar për të drejtat e njerëzit. Ashtu si kodi penali i Jugosllavisë i vitit 1976, as Kushtetuta e Kosovës dhe ligji për dhomat e specializuara nuk parashohin shprehimisht aplikimin e ndërmarrjes kriminale të përbashkët. Një person i akuzuar për një vepër penale që ka ndodhur në territorin e RFI-s në vitin 1998 ka përfituar nga disa masa mbrojtëse sipas kushtetutës në fuqi në atë kohë, kushtetutës së RSFJ-s së vitit 1974. Ashtu si kushtetuta e Kosovës, edhe kushtetuta e RSFJ-s e vitit 1974 e ndalonte shprehimisht aplikimin e drejtëpërdrejtës së drejtës ndërkombëtare zakonore për të vërtetuar veprën penale. Ky ishte ligji në fuqi në kohën e sjelljes së kontestuar. Ky është ligji që gjykata kushtetuese serbe dhe gjykata e apelit e Malit të Zi ka vendosur që duhet të zbatohet për prokurorit për të njëjtën sjellje që zhvillohen në të njëjtën territor, në të njëjtën kohë.
Gjykimet për krime lufte në Kosovë të zhvilluara nga gjykatat vendase nën administrimin dhe lehtësimin e misioneve ndërkombëtare UNMIK-u dhe EULEX-it janë bërë dhe vazhdojnë të bëhen mbi kodin penal të ish Jugosllavisë të vitit 1976. Është parim i përgjithshëm se ndaj kryesit të pretenduar zbatohet ligji i cili ka qenë në fuqi në kohën kur pretendohet se janë kryer veprat. Në lidhje me këtë rregull ekziston një përjashtim. E përjashtimi është nëse ligji i mëvonshëm është më i favorshëm për të pandehurin, ndërsa në bazë të një analize të thjesht të ligjit për dhomat e specializuara, do ta vrejmë se ky ligj nuk është më i favorshëm. Prandaj, për të pasur një gjykim të drejtë në përputhje me standardet ndërkombëtare, mendoj se gjykata speciale në rastet të cilat janë në gjykim, para saj duhet ta përdor kodin penal të ish RSFJ-s, sepse në shumë aspekte është më i favorshëm për të pandehurit. Por argumentat e Ben Emerson me interpretimet e tyre kanë gjetur rezistencën nga një panel gjykatësish të dhomave të specializuara. Ata kanë përmendur nenin 19.2 të Kushtetutës së Kosovës. Ky nen, siç duket, po mendohet si bazë që mundëson aplikimin e së drejtës zakonore ndërkombëtare. Marveshje ndërkombëtare të ratifikuara dhe normat juridikisht të detyrueshme të së drejtës ndërkombëtare kanë e përsi ndaj ligjeve të Republikës së Kosovës. Në kundër përgjigjen e ti, Emerson i vë përball panelit të gjykatësve të gjykatës speciale pikën 1 të nenit 19 të Kushtetutës së Kosovës, që sipas ti e ndalon aplikimin e drejtpërdrejtës së drejtës zakonore ndërkombëtare në çështje penale, pasi në raste të veprave penale ose të kufizimit të drejtave themelore kërkohet nxjerrja e një ligji të veçantë nga Kuvendi i Kosovës. Marrëveshjet ndërkombëtare të ratifikuara nga Republika e Kosovës bëhen pjesë e sistemit të brendshëm juridik pasi të botohen në Gazetën Zyrtare të Republikës së Kosovës. Ato zbatohen në mënyrë të drejtpërdrejtë me përjashtim të rasteve kur nuk janë të vetëzbatueshme dhe zbatimi i tyre kërkon nxjerrjen e një ligji. Ky interpretim përforcohet nga leximi neneve 33.1 dhe 55 të Kushtetutës, sipas të cilëve çdo vepër penale si dhe çdo kufizimi të drejtave themelore duhet të përcaktohet paraprakisht me ligj të Kuvendit të Kosovës. Ligji i dhomave të specializuara nuk përcakton vepra penale, por thjesht i jep juridiksion gjykatës speciale për të zbatuar të drejtën zakonore ndërkombëtare. Sipas këtij interpretimi, katër figurat e larta të UÇK-s po akuzohen për akte të cilat nuk janë përcaktuar me ligj si vepra penale nga Kuvendi i Kosovës.